Sizin bir adı tökə tərnən antime, kurugus polici që më qonin nga një burk në tjetërin, e shtyn që mos i afrojnë së bijës. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhni në kanalin tim. Për gjithë ju që s'më njihni, unë jam Lori dhe si gjithmonë do të jem këtu me ju për të treguar një histori të vërtet krimi. Nëse jeni të apasionuar pas historive true crime ose misterioze si puna ime, atëherës ju rekomendoj që të bëni një subscribe për të një gjithmonë të ajshëronua mbi video të reja. Ju kujtoj që qëllimi i kanali është informativ dhe jo gjykues ndaj personave që marrin pjesë në këtë histori. Por miqtë mi, përpara se të fillojmë me historinë e ditës, dua të bëj një lajmërim shumë të shkurtër. Kam menduar që për muajin tetor, pasi është dhe muaji i Halloweenit, kam menduar që vetëm këtë muaj unë të publikoj vetëm histori të frikshme, histori që kanë ndodhur për Halloween, histori paranormale. Dhe mbasi të mbaroj muaji i Halloweenit, vazhdojmë normalisht. Si mendoni, ma shkruani poshtë në komente nëse jeni dakord apo jo. Por, gjithsesi, unë do ta bëj. Agime Pipara Nitasi lindi në vitin 1924 në qytetin e Shkodrës, por origjina e prindërve të saj ishte nga Libohova e Gjirokastrës, prej ku familja e tyre ishte shpërngulur prej kohësh në qytetin Verior. Prindit e saj quheshin, babai quhej Seid Pipa, i cili ishte farmacist, ndërsa e ëma quhej Fatimia dhe ishte një shtëpiake. Ata rritën dhe edukuan 7 fëmijë, 6 vajza dhe një djalë. Dy motrat më të mëdha mbaruan institutin Nëna Mbretëresh në Tiranë, ndërsa përsa i përket 3 motrave të tjera dhe vëllain, ndoqën gjimnazin e shtetit në Shkodër. Agimia në fakt ishte e tretë ndër vajzat dhe mbaroi shkollën fillore si dhe 4 klasë në shkolla e mesme Donika Kastrioti në qytetin e Shkodrës. 4 vitet e gjimnazit i ndoqi në Institutin Femëror të Tiranës, që në atë kohë Instituti Femëror i Tiranës quheshte ndryshe Nëna e Skënderbeut dhe ndoqi degën e liceut klasik. Ajo ishte me rezultate shumë të mira, aspironte për të ndjekur universitetin, por aspirata për shkollën e lartë nuk u realizua, pasi ndoqi një tjetër fat. Ajo do të hynte më vonë një shkollë të errët, një shkollë të thellë, një shkollë të përgjithshme. Agimia s'ishte implikuar ndonjëherë me komunistët në punën e të tyre. Pase për komunizmin dhe komunistët kishte dëgjuar ndonjë fjalë tek tu nga kushërinjtë e saj, vëllezërit e saj, siç ishin Muzafer dhe Arshipipa. Veç kësaj, kishte lexuar libra, artikuj që tregonin komunizmin në Rusi dhe revolucionin e tetorit që përgjaku atë vend. Në fakt, ishin ato libra që i hapën sytë dhe i treguan se çepriste të ardhmen dhe vendin tonë në vitet që do pasonin. Nga viti 1945 dhe 1946, Agimia u emërua arsimtare në dy shkollat fillore në qytetin e Shkodrës. Gjatë kësaj periudhe të shkurtër, ajo me zell të jashtëzakonshëm është përpjekur me mish e me shpirt për edukimin e fëmijëve, duke bashkëpunuar me nxënësit me leximin e librash, si dhe përpilimin e një botimi të një reviste Burimi, i cili ishte një revistë për fëmijë, ku kjo e fundit bënte punën e redaktores. Në mbledhjen e arsimit, ajo ka mbrojtur me këmbgulje individualitetin e nxënësit, që rrezikohej të ndryhej dhe të dëmtohej nga teknikat tendencioze në hartimet e lëndëve shoqërore të asaj kohe. Po atëherë e drejta e vërteta nuk kuptohej, ose më saktë keq kuptohej, shtrembrohej, falsifikohej, pasi individi në atë kohë konsiderohej me fjalë të plota, vegël, makinë për të zbatuar udhëzimet që vinin nga lart. Nisur nga qendrimi i saj dhe biografia e familjes në atë kohë, njerëzit e sigurimit të shtetit filluan ta survejonin me kujdes. Ashtu siç mbikëqyrin çdo intelektual që nuk bashkëpunonte me ta, normale. Por ajo nuk u thye nga presionet e tyre, duke qëndruar me dinjitet, ashtu si i gjithë rrethi i saj familjar, pasi ato ishin edukuar me një kulturë perëndimore, pasi shumë prej tyre kishin studiuar jashtë vendit. Në kryengritjen e postrimbës më 12 shtator të 1946-s, Agimia u arrestua nga sigurimi i shtetit dhe ishte e para vajs në burgun komunist të qytetit dhe u akuzua për agitacion dhe propagandë kundra pushtetit popullor. Kryengritja antikomuniste e postbribës në rrethin e Korçës ishte një nga kryengritjet e para dhe më të pakta ndaj regjimit komunist. Më 9 shtator, kryengritësit sulmuan kazermat e ushtrisë dhe burgun e Shkodrës me qëllimin lirimin e të burgosurve politik. Revolta u shtyp me gjak nga ushtria, por jo vetëm kaq. Filluan reprezale ndaj popullsisë së postbribës, djegje shtëpive të fshatit, gjyqje ushtarake, pushkatime, burgime dhe internime pa mas u krijuan nga diktatura komuniste dhe një ndër nga të arrestuarit, siç u përmenda pak më sipër, ishte dhe Agimia.
Ajo që ndroi një vit e gjysmë në hetuesi në gjendje izolimi. Në birutën e degës së brendshme të Shkodrës, pa asnjë shtroje, ajo vinte si astëk strajsën ose copën ku kishte bukën e gojës dhe nën brinj vinte këpucët me taban gome. Mbas shumë seancash pyetjesh e torturash nga oficerët e zellshëm të asaj kohe, të cilët ishin zgjedhur pikërisht për këtë punë, ato arritën të përdornin korrentin elektrik duke ja vendosur në veshët e saj. Në përfundim të procesit hetimor, që në krye ishte hetues Pierin Këqira, gjyqi i saj u zhvillua brenda burgut të kishës së fretërve, pa asnjë avokat prezent në mbrojtje të saj. Në përfundim, kërkesa e prokurorit ishte ta dënonte 10 vite. Por gjykata, duke parë që nuk ishte prova kundër saj, vendosi vetëm për 4 vite, që këto 4 vite dënim i kreu deri në fund me vuajtje të tmerrshme, por me një qetësi shpirtërore pa marrë në qafë njëri, duke mohuar çdo implikim me të tjerët. Por ato monstra nuk e dënuan vetëm 4 vite, por gjithjetën e saj, pasi pas lirimit nga burgu, pati një survejim të vazhdushëm, pasi tashmë kishte nisur lufta për ekzistencë. Ajo shprehet që kur u ktheva në shtëpi, familjen e gjeta në mjerim total. Dy burrat e motrave të saj ishin në burgje. Motrat e saj, shumë të vlerësuar më para, ishin përjashtuar nga çdo shkollë, ishin të papuna, pa ushqim dhe sikur mos mjaftonte kjo, në të njëjtën kohë u kërkonin të paguani një tatim mjetik, siç quhej në atë kohë. Dhe për të mbijetuar, ato filluan që të punonin në fshatësi në shtëpi. Mbas daljes nga burgu, u izoluan në shtëpi, pasi ishte akoma në mbikëqyrjen e vazhdueshme të agjentëve të sigurimit të shtetit. Sepse në burgje u kishin thënë që edhe pse tani do dilni, do të ishin më afër se këmishat e tyre të trupit, kurdo dhe në çdo moment. Kur ishte jashtë mureve të burgut, i vetmi problemi i saj ishte të ndihmonte familjen e saj. Ato e kthyen shtëpinë e tyre në një rrobaqepsi, punonin me kujdes, pasi kontrollet që u bënin sigurimi i shtetit i befasonin në çdo moment. Më vonë ajo u martua me Mitat Aranitasin, intelektual i njohur, i cili mbas burgut u internua në qerm të Lushnjës. Ato lindën një vajzë e cila quheshte Odet. Më vonë Agimja punoi punëtore në bujqësi derisa doli në pension së bashku me burrin e saj Mitatin. Për vite me radh jetua në baraka, vuajtën ankthin e fatit të fëmijës së tyre, presionet e vazhdueshme nga pushteti i diktaturës, por moralisht nuk u thyen. Më vonë jetuan pranë dhëndrit të vajzës në Tiranë. Agime Pipa Aranitasi mbylli syt përgjithmonë në maj të vitit 2001. Në shenjtërimin të saj, pasi duhet thënë që ishte një zonjë dhe martire njëkohësisht, është botuar dhe një libër që titullohet Dhimbja 2, i cili në fakt është një libër që bën pjesë në ciklin e librit Femrat Shkodrane të burgosura politike të diktaturës komuniste. E pra miqtë mi, kjo ishte dhe jeta e trisht e Agime Pipës, e cila nuk ishte e vetmja që ka vuajtur nga mostrat e komunizmit në Shqipëri, që dhe sot të kësaj dite ka akoma persona që i mbrojnë. Kështu që në këtë mënyrë unë ju përshëndes dhe ju letakim në videon tjetër. Dhe atëherë, ciao!